Good morning. Our topic for today is means of transport. Tema jonë për sot, mjetet e transportit. So open your books at cross curricular, exercise 1, studies. So you have to write down these words and I will translate them. Ushtrimi 1, shkruani këto fjalë dhe unë do t'i përkthej. Bicycle, biciklet, train, tren, carriage, karrocë, horse, kal, wheel, rrotë. Travel, udhëtoj, use, përdor. Exercise 2, listen and read, means of transport. Ushtrimi 2, dëgjoni dhe lexoni, mjetet e transportit. So, here we have means of transport in the past and means of transport now. Pra, këtu kemi mjetet e transportit në të shkuarën dhe mjetet e transportit tani. So, we have cars, pra kemi në fillim makinat, in the past, në të shkuarën. People didn't have cars in the past. Njerëzit nuk kishin makina në të shkuarën. They had carriages with horses. Ata kishin karroca me kuaj. They were very slow. Ato ishin shumë të ngadalta. Now, sot, cars are everywhere. Makinat janë kudo. There are big cars and small cars. Ka makina të mëdha dhe makina të vogla. They are very fast. Ato janë shumë të shpejta. People can travel everywhere, njerëzit mund udhëtojnë kudo. Bicycles, bicikletat, in the past, në të shkuarën. Bicycles were very different in the past. Bicikletat ishin shumë ndryshe në të shkuarën. They weren't very fast because they had one big wheel and one small wheel. Ato nuk ishin shumë të shpejta sepse ato kishin një rrotë të madhe dhe një rrotë të vogël. Now, sot, today, bicycles haven't got one big wheel and one small wheel. Në ditët e sotme, bicikletat nuk kanë një rrotë të madhe dhe një rrotë të vogël. The wheels are the same size. Rrotat janë të njëjtën mas. And some bicycles are very fast. Dhe disa bicikleta janë shumë të shpejta. Trains, trenat, in the past. Trains were different too. Trenat ishin të ndryshëm gjithashtu. They weren't very long. Ata nuk ishin shumë të gjatë. They were also very slow, ata ishin gjithashtu shumë të ngadalt. People didn't use trains every day. Njerëzit nuk përdornin trenat çdo ditë. Now, sot, trains are very fast. Trenat janë shumë të shpejt. People use them every day. Njerëzit i përdorin ato çdo ditë. They can go to work or travel to different places. Ata mund të shkojnë në punë ose të udhtojnë në vende të ndryshme, pra me tren. Next, in exercise 3, you have to read and circle. Tek ushtrimi 3 do të lexoni dhe qarkoni fjalën e sakt, pra në lidhje me tekstin. So, let's look at the writing tip box, pra këshillat të shkruajturi. So, we use because to give the reason for something. Përdorim sepse për të dhënë arsye për diçka. Example, we were late because we didn't get up early. Ne ishim vonë sepse ne nuk u ngritëm herët. Pra jep një arsye me sepse. We use to add something else to what we have already said. Përdorim gjithashtu për të shtuar diçka tjetër asaj çfarë kemi thënë tashmë. Example, I went to the beach and went windsurfing too. Pra për shembull unë shkova në plazh dhe unë shkova për windsurf gjithashtu, pra shton një informacion. For homework, you have to make sentences with the words in exercise 1, dhe të shtypi të bëni fjalim me fjalët tek ushtrimi 1.